Mirë, Arven është një qytet i qetë, pak është një ku pak mafto se ku anë të dje, për ndryshë është qetë. Si është puna bujqit, ka, si shkojnë bujqit, ka bujq, po punohet, Në fakt, komuna Kaçanikut ka një teritor shumë të vogël të tokës bujqësore, për shkak se është 65% e pjesës është malore dhe malore pa. 35% pjesës tjetër, po. Në fakt, autostrada ka marrë një pjesë mirë të tokës bujqësore, kështu që ata që është punohet, po është një stasi e vogël e tokës bujqësore. Pse Ira ka tokat bujqësore autostrada? I ka një pjesë e mirë tokës bujqësore, sidomos aty në kufime komune Ferizaj, kjo pjesë është pjesë e tokës bujqësore që ka qenë. Mirë, më intereson si janë projektet kapitale, keni filluar me to, si përshkojnë? Në fakt, kem fillu, kem disa probleme me shkputjet e memorandumeve nga Ministrit Linje, që kanë arë këtu e ditve, pa në e arsye të më thujat këtë kjartë, me gjitha jemi të umarë në këtë drejtim, kem kërku takime me Ministrive Linje, të shofim cilat janë arsytimit. Tjerat projekte kanë fillu në pjenë në fazën e parë, disa janë në fazën e tenderimi, kështu që po shpresojmë të arrim aty deri në fund vitit. Ka pasur probleme me shkurtesa që janë bërë me anulimin e memorandumeve, jeni prekur si komunë nga niveli qendror? Po, në fakt, nga Ministria e Infrastrukturës kemë pasur një projekt që nuk është projekt i viti apo projekt i ri, në është projekt nga viti 2016, mi po ne kemë kërku skjarime cilë në të ashtë dhimi, kanë dhe ka përgjigjën e kemi se janë anullu gjitha më rëndumet, po kemë bërë një takim, kemë kërku një takim që do të bëmë javën tjetër me zanës ministrin, të shofin cilat do t'jenë arsytime dhe a mund të arrinë diçka nga kjo. Qëfar projekte mbesin kërë? Cilat projekte mbesin? E kemi një rrugë që lidhë qytetin me rrugën magjistral, ne e them rruga Idris Zeferi që vazhdojt me rrugën N2, është nga viti 2016, ka qenë një shkputje e kontratës nga menageri i ministris në atë kohë, po që faktikisht mjetet janë da vazhdimisht nga 2017, 18, 19, 20 dhe 21 mjetet janë, po procedurat nuk e në dheqë. Na kemë kërku që kësa rrë të dheqë me procedurat ne, në fakt me mërëndumin e kemë në shku me dheqë procedurat ne, mi po të ashtë qeveria re ka shku të mërëndumin. Dhe do të mbetet, kanë filluar punimet aty apo vetëm ka qenë planifikuar? Jo, ato faza e parë kam përfunduar vetëm pjesa e asfaltit që ka dikon kostë 176.000 euro. Ase vlerën vetëm ajo kam bërë pa përfundu dhe më dëmëhon po bërën dikon 5 vite që kam bërë në atë gjendje e rrugë. Tash do të mbetet pa e pa asfaltuar. Shofim kemë lënë një takim javën tjetër me zamenës minisin dhe kuptohet shofim cila do tjetë përgjigje atyre. Interesante kjo. Ka të tjera shkurtesa në fakt që ju kam penguar për ende nuk a u liruan mjetet për komunat në fakt mjetet vetanake? Po, U liruan. në fakt po presim këtyre ditëve, po shpresojmë që nuk do të kemi aty problem në lirimin e mjeteve tanake. Në fakt Arben kemi edhe projekte të tjera që në fakt janë para pa me një shumë tjetër për këtë vit, po që faktin ka pas shkurtesa. Kemi në stadiumin e qytetit që do duhet përfundot e këtë vit si projekt, vlerat e cilët do të përfundot e do të ishte 350.000 euro, mi po me bugjet janë para pa vetëm 100.000 euro për këtë vit. E kemi hallën sportive që nga viti 2014, që do të përfundon të vitin e kalum, dy vlerën 263.000 euro, nuk e di ku kam rrënë kontratë me kompaninë, kështu që kemi mbetë në pengi këtyre